fondeve të tërmetit shpërndau 91 milion euro, kurse në tre muajt e fushats, ajo shpërndau në zonat e prekura militantëve vetë në radhë të parë 160 milion euro tërësisht. Megjithatë, dua të them se sot janë me qindra dhe mijëra familje të cilat jetojnë tek të afërmit e tyre ose në çadra dhe kontejner, sepse rindërtimi i shtëpive të tyre është larg së ndërtuari apo së përfunduari. Histori i korrupsioni, histori i vjedhje, histori i pashpirtësie dëshmoj ky tërmet.